Sot Tirana është një qytet I sulmuar nga ky klientelizëm, korrupsion dhe patronazh politik. Dhe viktimë e këtij klientelizmi, korrupsioni dhe patronazhi politik është edhe trashëgimia kulturore e qytetit Tiranës. Korrupsioni ka shkatruar mbi 100 objekte të trashëgimisë kulturore. Ne do të ndalojmë të gjithë shkatrimin që u ka ndodhur këtyre objekteve. Unë do t'i vë të gjitha këto objekte në ruajtje dhe nuk do të jepen asnjë lloj leje dhe zhvillimi komercial në mënyrë që këto objekte të luajnë rolin që kanë nevojë të luajnë. Edukimin dhe informimin e brezave të arshëm se nga vim dhe cili ka qenë ky qytet në të kaluarën.